Përshëndetje. Sot u njoftuam me vendimin e qeverisë për të shkarkuar drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Një vendim i çuditshëm, po edhe tashmë i zakonshëm. Pasi në një kohë kur priteshin përgjegjësitë në nivelet më të larta politike për dështimin e rënd të rendit publik, të sigurisë në tërsi në vënd, të përkejsimit të treguzve në luftën kundur krimit dhe të gjitha traficeve, thjeshtë është e qartë që u bë edhe një kokë turku e radhës, i cili vetëm 10 muaj më parë u promovua me shumë entuziazëm dhe vlerësime si një prurje e re, cilësore dhe shpresëdhënëse për drejtimin ligjor dhe qytetar të policisë shtetit. Nuk besoj se kam më ndoj naiv në këtë vënd, që të besoj se drejtori i policisë deri dje, apo deri para 2 vitesh, apo deri para 6 vitesh, apo deri para 10 vitesh, që nga momenti kur Edi Rama u bë kryeminist, sepse mos harrojmë tashmë, ai ka 10 vite në krye të qeverisë, pra drejtori dhe performanca e tij ka qenë problemi i rendit publik, problemi i sigurisë, i kriminalitetit, i luftës kundër drogës dhe kundër traficeve. Dhe i kosish as edhe thjesht ministrat, të cilët janë bërë edhe ata kokë turku pas kokë turku, dhe ndërkohë situata e rendit vetëm se ka ardhur duke u rënduar dhe duke u përkejsuar në mënyrë ekstreme, që e dëshmojnë edhe demonstrimet e hapura të forcës së nën tokës që ka dalë prej kohësh mbi tokë, përleshjet e tyre, për fat keq pesh edhe përfshirja e segmenteve të policisë për arsye politike në këtë nxitje hëngëshin kokat me njëri tjetrin, që ka bërë dhe ka promovuar vetë kryeministri aktual, por të gjithë e din e të gjithë policët, tani e din e gjithë qytetarët, se lidhjet e bandave janë të drejtë për drejta me kryeministrin, se lidhjet e tyre janë të drejtë për drejta me ministrat, me kryetarët e grupeve deputetëve si pas qarqeve. Kjo është arsyeja që jo vetëm shumë drejtues të policisë në qarqe janë në shërbim të hapur të politikës së rilindjes dhe të përzgjedhur të saj vetëm për qëllime politike, korruptive, kriminale, elektorale, shantazhuese, por që edhe nuk kanë asnjë lidhje me zinxhirin komandues të policisë shtetit. Ndaj, askush nuk mund të gënjehet dhe të mashtrohet se një shkarkim si ky i sotmi mund të jetë shprezënës për një përmirësim të funksionimit të policisë shtetit dhe të integritetit të saj, të sigurisë qytetare dhe publike, apo të depolitizimit të këtij institucioni tashmë për fat të keq tërësisht partiak. Ndaj është koha që të gjithë llogaridhënien për situatën kriminale në vend, për dështimin e rendit publik, për vrasjet që ndodhin çdo ditë në mes të
qyteteve tona dhe të autostradave tona ta kërkojnë të njeriu që komunikon drejt për drejt me krimin, që ulet drejt për drejt me krimin, që e motivon dhe justifikon atë, që e ka ndarë Shqipërinë në principata në ndikimin dhe patronazhimin edhe të vetë kriminelve, duke dëmtuar në mënyrë të jashtëzakonshme funksionimin e ligjit dhe integritetin e policisë shtetit. Me këtë rast dua të bëj thirrje të gjithë punonjësve të policisë shtetit të bëjnë gjithçka që zbatojnë ligjin, që të mos përdoren nga politika, që të mos bashkëpunojnë me segmentet e krimit për arsye të porosisë apo të nxitjes që mund të marrin nga politikanë të caktuar, sepse në mënyrë absolute ora e ligjit edhe në policinë e shtetit po vjen, edhe ajo do të rifitoj dignitetin e humbur dhe të nëpërkëmbur nga banda në pushtet. Po sot, Ministri Bledi Çuçi njoftoi edhe emërimin e nën drejtorit të ri të shërbimit informativ të shtetit, duke thënë se ky emërim ndodhi pikërisht tani për shkak të vakancës së gjatë të mbajtur peng për shkak të konfliktit të presidencës me shërbimin informativ të shtetit. Ju si ish president në atë kohë, presidenti i Republikës, e keni penguar një kërkesë të tillë? Nuk ka patur asnjë konflikt të presidentit Ilir Meta me shërbimin informativ shtetror, të paktën për këtë çështje, madje përkundërzi, kemi pritur propozimin nga drejtori i shërbimit informativ për zëvendësin e tij, i cili nuk ka ardhur asnjëherë për arsye të bllokimit që ka ardhur nga kryeministri. Po kështu, kemi qenë të hapur dhe kemi bashkëpunuar edhe me të gjithë partnerët ndërkombëtar në fushën e sigurisë kombëtare dhe ndërkombëtare, ku përfshihet Shishi, për të realizuar në çdo kohë një propozim që do të vinte nga kryeministri në përputhje me ligjin për këtë pozicion vakant, vetëm për përgjegjësitë të kryeministit Rama. Pra asnjëherë nuk ka ardhur në presidencë, nuk është protokolluar një propozim i tillë. Kuptohet që Çuçi i partisë është atje vetëm për të gënyer dhe për të shpikur konflikte të paqëndra dhe për të përdorur, siç e din të gjithë. Asnjë propozim nuk ka ardhur përfundimisht. Asnjë propozim nuk është protokolluar, përkundërzi ka qenë nga dëshmëria e presidentit në çdo kohë për të emëruar çdo njeri që do të propozojë në përputhje me ligjin për shërbimin informativ. Kjo gënjeshtër e Çuçit të partisë ose trilindjes më saktë se me partinë s'ka lidhje ai, është në vazhdim e shpifjeve të tjera si ato të larvës bashkisë që thoshte që presidenti ka bllokuar ambasadorët, kur të gjithë e dinë që presidenti nuk ka bllokuar asnjë propozim ambasadori të ardhur gjatë kohës që ai ka qenë president i Republikës së Shqipërisë. Gjitha këto janë shpikje dhe provokime, alibira për të justifikuar papërgjeshmërinë e tyre në ushtrimin e detyrave të larta shtetërore edhe publike, papërgjeshmëri që qytetarët e njohin dhe e prekin çdo ditë në jetën e tyre. Sot kryeministri Edi Rama bëri një dëgjesë publike me grupet e interesit për rikthimin e bastave, duke qenë se si presidenti i Republikës ju e keni dekretuar ligjin për ndalimin e bastave dhe tashmë është një iniciativë e Edi Ramës për ta rikthyer sërish, pikërisht pas deklaratave të tij se është edhe Kurani ai që i ndalon në bigjozet. Keni një koment, cilë është qëndrimi juaj për rikthimin e bastave në vend?
sepse nuk mund hy kur një garë ku nuk mas forcat e mia, po ku sfidoj... Makinën? Jo, sfidoj... Ose sistem? Fatin, në një kuptim. Do është një sfid... Sështë asfat, po e me donë? Është një sfid... Gjithë mund të fëtë makinën? Që e ndalon Kurani. Mos, po kjo qishtë e kjo Kurani. Po, e ndalon. Shkeme Kurani di, po të qimë për më bërë, unë nuk e kam bërë për shka Kuranit, po e ndalon Kurani, e thot bukur, do nuk e dje, nuk e më... Është edhe më e gjatë edhe e dini edhe ju, tregusi koherencës jashtë zakonshme, të një delengjiu, i cili me shqetësimin gjoja për të ruajtur fëmijët, për të ruajtur trinjt, për të ruajtur familjet e shqiptarve nga këto aktivitete kriminale dhe shoqërinë tonë, vendosim mbylljen atyre dhe tani gjengjoja një alibi sikur do kallin që të ndihmoj sportin, se kush e pengoi 10 vite këtë që të ndihmoj sportin dhe të mos i çojë lekët për të vjedhur me qindra milion euro i qeneratorë e me miliarda euro me investime publike të fryra 5 fishe dhe 10 fish, këtë gjithë besoj se e kuptojnë. Po është thjeshtë përpjekje e tij për të vendosur monopolin e tij, të klientelës tij dhe të familjes së tij, edhe për sa i takon lëret fatit dhe bigjozit, dhe tjetra dihet që ky është kaq aventurier sa kujton se mund të luaj në bigjoz dhe të vërë në baste të artmen e një vëndi të tërë. Mirat ere, faleminderit.